kemi edhe nga Washingtoni, pra nëse nuk e shfrytëzojmë këtë dritare të cilën e kemi të hapur nga Washingtoni, sidomos po dhe nga Berlini, atëherë ka mundësi që dialogu të shkyhet në pafundësi dhe unë nuk besoj që kjo i konvenon Kosovës. Unë së pari nuk jam optimist që dialogu do të përfundojë si vjet. Do me thonë, jo thjesht nga ajo se çka po ndodh tash, po dhe nga përvoja që kemi patur jone, po ne si Kosovë, nuk besoj se Serbia është e gatshme të bëj. Pra, nuk varet fare nga ne sa është i gatshëm Albania apo jo, nuk mendoj që Serbia do ta bëjë atë kompromisin e kërkuar. Ka qenë një periudhë pak, ndoshta më lehtë më herët, sikurse që ka mujtë për unë edhe atëherë nuk kam besu, edhe pse thoshin edhe ambasadat e ndryshme që Vučići po thotë se është i gatshëm. Tashmë nuk shoh kur farë motivimi për Vučićin që të bëjë kompromisin, sepse koha po ecë për ta, sa më shumë kem pritur, Serbia është në pozitë më të favorshme ndërkombëtare, ndërsa ne kemi qenë dhe kemi shku në një pozitë të disfavorshme. Ato pritje që ne duhet të nxitojmë. Po i tashmë varet çka besojmë, edhe a do të kemi marrëveshje, pra ka njerëz që besojnë edhe na presim, më thonë s'ka çka ndodh këtu. Por gabimin ku mendoj se e bojnë Lëvizja Vetëvendosje që mendojnë se me Bidenin ndryshon shumë politika amerikane karshi Ballkanit. Do me thonë ka mendu se do t'i largojnë edhe marrëveshjen e Washingtonit edhe që do t'i thonë kjo nuk vlen. Nuk ndodh, këta janë pjesë e birokracisë, pra e mira për neve është që Bajdeni s'paku e din ku është Kosova, dhe po ashtu ka lidhje edhe emocionale për shkak të djalit ti cili ka shërby në Kosovë, dhe tashmë që e kemi edhe një emën të një rrugë, pra e din për çka flet, ka qenë në votat kur janë bërë në Senat dhe diskutimet edhe në vitin 99, kur është diskutu për intervenimin. Kjo është avantajë jonë, sa i përket pjesës së administratës edhe sekretarit të shtetit, nuk janë njerëz që e njohin apo që kanë përvojë në këtë, do të thonë, në këtë çështje të Ballkanit, do të vazhdojnë me të njëjtat çështje që është të zvogëlohet ndikimi rus në Ballkan dhe të, po e them edhe një herë, të ndalohet ajo që e quajnë ata rypi i gjelbërt i ndikimit radikal islamist. Këto janë dy interesa të cilat, do të thonë,